Back in Boeing. Back in Boeing me këtë videoklip shumë zgënjyes nga Rita Ora, edhe pse unë dua shumë e kam ndër artistët e mi. Jo. Po shumë gjëra. Regjizori nuk ka bërë një punë të mirë aty. Sallata ruse të çik me karar tash, jo. Të gjitha brenda tash. Era. Nëse dëgjose kam një lajm vetëm për ty. Më fal. Që ta mbyll. Vetëm për ty. Ky është një videoklip turli. Okay. Vazhdojmë. Ky është një videoklip çorb, të jemi të sinqertë. Dgjoj. Gjithsesi kënga ngelet e mirë sepse është Rita brenda. Do flasim tani për një lajm të mirë vetëm për mua, qartë. Ermila dëgjose është për kapitenin se do i ndryshoj jeta. Telefona, mohabet e telefonit. Jo, më dëgjoj. Ministrja e Shëndetësisë, e jona? Po. Manastir Diu. Na ka deklaruar që pas 11 majit, do lirohet mohabeti për ca biznese. Sigurisht, duke respektuar kështu të gjitha këto masat e sigurisë, të gjitha kriteret që janë vënë. Por, do na hapin lotot. Jo. Lotot janë mbyllur përfundimisht, ne shpresojmë më. Ato nuk i hap dot Manastir Liu, i hap dikush tjetër. Pra, po flas për ministrin e shëndetësisë, shkrit e ka koordino. Jo, çështja shëndetësore është se çunat janë me zemrën, po zemra këtu, po të lutem. Çfarë do hap? Bëhet për çfarë biznesi është bëhet fjalë? Për parukeri të morë. Po. Do hapen më në fund. Si ka mundësi se në përbot janë hapur dhe nuk kanë vende për 2 muaj. Duhet rezervosh mbas 2 muajsh. Po kështu këtë do bëj dhe kapiteni, se ja urdhro. M'janë bër majrat për të prerë. M'janë bër majrat për të prerë, m'janë djegur para punës. Është mega flokët më të gjata se ne. Po pra. Sa ka shku flokumi? Është mërshme. Një sekond. Gjithsesi, o bo. Mirë, nuk ka nevojë që të na shkatrosh. Nuk ishte e nevojshme të na shkatrosh jetën në këtë mënyrë. Faleminderit për mirëkuptim. Duket vetë si Tom Hanks i The Castaway, tek filmi Steven Spielbergut. Dëgjoj tani, do hapen më në fund berberët, do hapen më në fund parukerit, do hapen dentistët. Po. Edhe dentistët, edhe estetikat, edhe do flitet edhe për dyqane që janë në qendra tregtare. Tani, jo, të qendra. Një sekond, qetëso. Vetëm disa. Do ket protokolle rigoroze të respektimit të sigurisë, të masave të higjienës, etj. Gjithsesi, kjo është një fjalë thën për 11 majin. Atëherë do vendos deri atëherë ne nuk dimë asgjë, nuk dimë asgjë se si do shkojë situata, mbase përmirësohet super shumë ose mbase ngelim në këtë fazë që jemi tani. Kështu që nuk i dihet, por gjithsesi ka një dritë shpresë, ka një pikë shpresë, ende ka shpresë, ende ka jetë, mund të tunelit. Edhe neve. Dhe mund të dalim berberi në punë. Ne e vëmë në kalendarin në mur dhe numrojmë te 11 maj. Kalendarin, un kam atë murin te shtëpia që i bëjmë vija kështu. Është mërshme. Te qelia do të thuash. Kush i bëj mu, kush i bëj muajt me nga 30 ditësht apo? Te berberi mund të shkoni ju po deshët. Ti shkon te parukeria. Shkoj te parukeria se do bëj manikyr, pedikyr, shkurtim flokësh dhe një masazh, një të lyer të majrave po, me kështu kolpi disole. Do bëj flokët me kolpo, se kjo po vjen me kolpo. Shkojmë te kënga tjetër.